Edhe pse ishte para pa që klinike re emergjente të filloj të ndërtoj qysh në vitin e kaluar, pacientve u duhet për një kohë të pacaktuar t'i drejtohen klinikës së vjetër për shërbime. Për ndërtimin e klinikës së re emergjente në shkurt të vitit 2016, kompania Altrade është shpallur fituese në mesin e 13 kompanive tjera konkurente, por sipas Ministrisë së Shëndetësisë ka pasur ankesa nga operatorë të tjerë. Ka pasur ankesa nga operatorë të tjerë ekonomik dhe si pasoj lënda është në organin shqyrtues të prokurimit. Në pritje të vendimit nga ky organ, OSHP ende nuk ka marrë vendim përfundimtar, a me u lejua më shon me lidh kontrat apo me kthye lëndën në rivlerësim tenderin. Sipas Hotit, organi shqyrtues i prokurimit ende nuk ka marrë vendim për të qartësuar situatën, ndërsa drejtori klinikës emergjente Basri Lenjani ka thënë se janë në pritje të ndërtimit të klinikës emergjente. Gjithë projekti si pronë më shë është bartë, ajo ka hapë të gjitha procedurat e tenderimit, për kundër kësaj ka pas ankesa nga konkuruesit e tjerë dhe lënda është procedua në OSHP. Ajo pritet të jap vendimin zyrtar, ne nuk kemi asnjë informacion, ne kërkojmë dërhyrjen e shtetit që të paktën shërbimi emergjent mjekësor. Gjithsesi klinika emergjente duhet të fillojë ndërtimin, pasi që janë të garantuar për këtë vit mjetet të cilat mund të fillohet ndërtimi i klinikës. Ndërsa organi shqyrtues i prokurimit ka thënë për Tribuna Channel përmes emailit si rekomanduar për kontratë në këtë aktivitet, është operatori ekonomik Altrade me Selinë Prishtinë, e për të cilën me 12 shkurt kanë pranuar ankesë nga operatori ekonomik Shlirimi me Selinë Prizren. Sipas tyre ankesë ka pasur edhe me 15 shkurt nga operatori ekonomik Arbëria Kom me Selinë Prishtinë. Pas këtyre ankesave OSHP ka autorizuar ekspertin e OSHP-s për të shqyrtuar vlefshmërinë të gjitha pretendimeve të paleve ankimore. Arsyeja pse ende nuk është marrë vendim përfundimtar lidhur me këtë çështje është mungesa e bordit të OSHP-s, që për shkak të vlerës mbi 50.000 euro për këtë aktivitet të prokurimit ka pamundësuar vendimarrjen. Nga data 15 janar deri me 31 mars 2016, OSHP ka funksionuar vetëm me dy anëtar bordi dhe nuk ka pasur kuorum për të marrë vendime për lëndën mbi vlerën që cekë më lart, thuhet në përgjigjet e OSHP-s. Ata thonë se vendimi për këtë lëndë tashmë do të merret së shpejti dhe i njëjti do të bëhet publik në webfaqen e OSHP-s.